Titull kryesor të gazetave e njënte 22 dhjetor 2016, Gazeta Panorama, përplasja në PD, ruli debat me Bashën të bojkotojmë zgjedhjet, Myslim Pasha, Eurofej kush e vrau me Meçeun dhe çfarë zbulon letra e fundit për Enverin, Fadil Kepi, sa rritet pensioni për ata që punojnë pas 65 vjeç, Lirimi Lul Berishës arrestohen drejtori dhe juristi i Burgut, drejtori i kuvendit në Nakuz fsheu dënimin. Shekulli, Lirimi Berishës zbulohen shkeljet, Genc Rulli përplaset me Ridvan Boden për zgjedhjet, Kamat Vonesat, ja kujt i falen të plota dhe kush merr 80%, Ulliri, ekonomia që ndihmon fermierët e vegjël. Sfida për Kreun, Agostineli ja di pikat e forta Partizanit, ja si fiton Skënderbeu. Gazeta Shqiptare, Liroj Berishën pranga zyrtarit të burgjeve, dy shkrimtarë të ndalohen filmat e regjimit, Genc Rulli, ndërkombëtarët Garant Votash, naive ta mendosh. Atentati ndaj mikut të Durim Bamit pranga grupit të Niklës. Tirana dhe sfida e bashkëpunësisë, integrimi në BE, Shqipëria është në rrugën e duhur. Shqiptarja.com liroi Lul Berishën 2.7 vite më shpejt pranga drejtorit të Burgut, arratiset antari i bandës së Niklës i shpëton policisë. Pensionistët si do të rriqesh shpërblimi deri në 30 dhjetor. Rrëfehet gjyqtari Rasim Doda e vërteta e dënimit kush porosit vendimet, zbardhen veprat penale që nuk përfshihen në amnisti. Gazeta Dita, ligji i ri, nëse Berisha nuk dënohet nga reforma në drejtësi, lexoni çfarë do të ndodhë me të. Nishani i sëmur, incident në Ankara. A është vërtet e mundur që ISIS të godas në Tiranë? Lajmi i fundit, arratisje nga komisariati në Kluj. Kartolina në vargje për politikanë dhe sharlatan. Tema: PD tjetër stërkëmbësh reformës në drejtësi, padia e tretë në kushtetuese. Editorial nga Merobaze, llogaritë Lulzim Bashës me reformën në drejtësi. Kushtetuesia një rast për të mos penguar të pakthyeshmen. Vetingu e ka një shkelje të së drejtës themelore kushtetuese, të njohur Shqipërinë. Dashtajirit i heqin mandatin e deputetit për 5 euro, Lul Basha mbylli me procedurë vjedhjen e 220 milion eurove. Super operacioni policisë goditet grupi kriminal që operonte në fushë kruje, akuzohen për disa vrasje, atentate me eksploziv dhe grabitje. Pasuria e gjyqtarëve të apelit e pa justifikuar nga pagat. Mapo, pranga drejtorit të Burgut, Lul Berisha sërish në dorë të gjykatës së lartë. Mëkatarët, kisha ju mbyll derën politikanëve për Krishtlindje, ambasadori rus, jemi të shqetësuar për sigurinë, na jepni tokën përsëri. Këshilla për të prekurit nga dekriminalizimi, si të harroheni. Koha jon, bërrin në prokurori super pajisje re për Gjimi, burimet tregojnë se 4 deputet biznesmen janë në përgjim për afera korruptive, vrasje dhe tentativë vrasje si dhe trafik droge. Erdogan Nishani, Shqipëria të pastroj nga teritori i saj elementët që kërcënojnë Turqinë. Gazeta Sot, Adriatic Lala për pjekët e dëshpëruara për sekuestrimin e dosjeve të zyrtarëve dhe politikanëve çon në gjykatë lartë shkëlqim Gana, shtohet misteri për qëllimet e dyshimta të kryeprokurorit. PD ankimon ligjin për KLP dhe KLQ para vendimit për vetingun, politika në panik nga ngritja e SPAK, agjente forca speciale ruse në Shqipëri, rusët në alarm për sulmet e ISIS ndaj ambasadës në Tiranë. Telegraf, vendi më i korruptuar në Europë po kthehet në parajsën e plerave, ja ku groposen milionat e taksa paguesve, Maliq 320 milion lek për riparimin e godinës së bashkisë që u ndërtua 220 milion. 55, Rama në parlament me Bigjo 100 plera dhe kriminel, Basha dekriminalizimi i tregoj vendin Roshit e Ramës, na pret sfida e zgjedhjeve të lira. RD, radhën e ka Gjushi, Dako në netim, favorizoj lirimin e Lul Berishës, 166.000 euro për koncertin 90 minuta, jemi shumic, Basha do të fitojnë betejën për zgjedhjet lira, dekriminalizimi ka nisur. Integrimi, student kinez vizitojnë LSI-n, Kejdi Mehmeta, Erinia, fuqia për të afruar kombet për një bot më të mirë. Edmond Panariti, produktet shqiptare konkurojnë në tregjet ndërkombëtare me cilësi. Sport Express, stolat që djegin, ekskluzive, Mavra e Hamburgu do të fitoj 6 milion euro. Panorama Sport, Yllisheu, Skënderbeu po luan për kuksin, sekretet e golit ja si vendoset dueli në kort, Duka, Debjazi nuk e pengoj të largohet, Bayern i leksion Leipzigu dhe shkrim për 25 minuta, shkëlqen Interi, Banega dhe Icardi ndëshkoj Lazio.